Zemërimi i shtetarëve francezë ndaj qeverisë vazhdon, teksa po afron dita e protestës së madhe. Në 24 orët e fundit, një grup demonstruesish bastisën operatorin e kombimit Euronext në Paris. Edhe në Lyon, zyrat e qeverisë vendore u sulmuan nga më shumë se 100 punonjës e hekurudhave. Ndërsa në Gardan, lideria e sindikatës së njohur, CGT, Sophie Binet, bëri thirrje për një mobilizim historik ditën e 1 majit. 1 maj do t'je dita një mobilizimi të pa precedent. E pa precedent, sepse është hera e parë që të gjitha sindikatat kanë bërë thirrje për protest, ndaj do t'je një ditë e unitetit dhe mobilizimit popullor. Ndërkohë, gjatë një vizite në një shkollë në lokalitetin Ganje, presidenti Macron u kontestua sërish nga banorët. Është normale të shprehësh zemrimin, por ne duhet të ecim përpara. Do të vazhdojmë rrugën me projektet tona për arsimin dhe të përmbajmë zotimeve tona. Macron ka nisur një tur në Francën rurale, në përpjekje për të qetësuar qytetarët pas aprovimit të reformës së pensioneve dhe pas 3 muajve protesta.